shkruan Sokol Pepushaj. Këtë shtator do të arrestohen më shumë se 300 biznesmen të lidhur me politikën. Politikan që në kuvëndin e Republikës bëjnë ligje e në çdo centimetër të vëndit pislëqe. Drejtor të lartë të administratës, ish-ministra e ministra e të tjerë vipa nga të gjitha fushat edhe në media. Ky është lajmi i mirë i një grand operation. Operacioni gjigant nuk është telenovel fshati që shfaqet me leje të bablokut, por një nervozizëm i akumuluar prej kohësh në për sofistikimet e paradokseve ballkanike që kërkon leje speciale dhe inteligjencë që nuk i komplikon sfidat. Sfidat fshatare tani marrin me humor. Kanë kaluar në për epoka ku një punonjës biblioteke arrestoi se ka interpretuar një libër me logjikën e tij dhe jo të partis, por nuk vrite i ujku në male edhe pse bënte e kërdin mbi bagtit e fshatit. Për ujkun, si sot për kriminellët, duhej leje nga parlamenti. As për ujkun e sterilizimit, politika nuk i jep leje spaku të arrestoj, me gjithse ka bërë naminezim mbi bagtit dhe njerëzit. Kokrat e im të akërkojnë mes të trashave me gishtat e hol të babloku trashaman. Lista me pesh të vegjël me gjela e pula ma qoke lipuj, që i bën kurbansa për të mashtruar se drejtësia funksionon. Ka zbehur deformimet e shumtis 30 e sa vjeçare, ka zbutur reagimet e ambasadës amerikane her me korupcion të nivelit me McGonagall, e her me patronazhist që i kanë punësuar aty në të zezë të paregjistruar fare. Regjistra tan do i hapi me radhë, ose më qartë, do t'i shfletoj me radhë pa radhë, edhe me emra. Ata që prishin radhën edhe në sportele dhe seleksionojnë gazetarët e mafias dhe oligarkët që kanë çuar pasurit tona në Amerikë, duke i pajisur me viza dhe me lista nga lalieri, se kështu bëhen punët e mira që mbajnë peshën e presionit për vendime në aparencë të pamundura. Këtu tek pamundësia e arrestimeve VIP ka trokitur mundësia. Pasportës së burgut nuk janë të seleksionuarit e 4 klaneve mafioze, por një listë gjatë me mbi 300 emra VIP e përzgjedhur nga ambasadoria Jurikim. Se ambasadoria i ka radarët aktiv këtej, se nuk ja fik do t'olta gjaçka si dikur Natos mi Mikodheli. Luci i Peshkut nga troj rrugën në festën e ditëlindjes. Në vënd t'i hip gomarit babloket shkonte në lokal ushtri në sediljet makinës luksoze. Nga troj rrugën për në Vareza e skaliti epitafin Mivar, më varosni me duart jashtë. Me duart jashtë është mesazh Rilindas, edhe pasit burgosen synojnë të vjedhin, e veshin të zezën e vet me humorin dhe ironinë e pamundësive për të vendosur rregulla kolektive në shërbim të vetvetes dhe hijeve të veta. Në hijen e dosjeve të krimit po shkruhet historia e zgjimit. Që të jemi konciz, shtatori pritet të jetë fillimi i fundit të 20 familjeve kriminale që hanë me garuzhë në kazanin e 4 klaneve mafioze. Presioni nga ambasada amerikane, pa cilin dosjet VIP as do të hapeshin, ja ka hequr trurin bablokut dhe mafias edhe për faktin se të nxjerrës që po zgjen nuk ja shikon as kush kapakun. Ambasadori i ri nuk është kthej edhe pse është nisur prej kohësh. Dhe Jurikim edhe pse është nisur me kohën dhe është andej ndeku dorëgjatit që i ka futur në xhep dorën çdo shqiptari, nuk i pinuj as parat e korrupsionit as leksionet e Sorosit apo Tony Blair, që i sillen si hije edhe kur shkon në banjo. Bablokut i ka vdekur ora, i kanë ngelur vetëm Bajram Begu Olta Gjashka ta Oland Balla që pri në balt karvanit anti-amerikan, dhe ca konkubina si Belinda Balluku që gërshërët e drejtësis kanë hapur këmbët e janë gati t'i presin Balluka ta bëjnë gati për burg. Fundi është afër, janë prishur projektet e Bablokut për mbrojtjen e Sali Berishës Ilirmetës dhe Ajdutëve të famshëm, është rrëzuar muri turpit në Peru që ndante e lagjet mes të pasurve e të varfërve, e po shembet edhe ai mes Tiranës dhe Kodrës së Diellit. Ka rënë Alfred Peza nga trampolini i radiotelevizionit shqiptar. Janë shkëputur lidhjet me Perëndimin dhe më e papritura. Ka ardhur porosia sekrete e Jurikim për Altin Dumanin dhe lista me mbi 300 arrestime VIP. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.